që nga dita hënë të rinë të nga mosha 16 deri në 20 vjeç që u bashkuan kampit veror të njoftuar nga sektori i arsimit, kulturës dhe sporteve në bashkëpunim me njësinë e integrimit në bashkinë matë, po vizitojnë të gjitha njësitë administrative dhe kësaj bashkie. Ndales e radhës ishte në njësinë administrative Rukaj, ku mes të tjerash të rinë vizituan shpellat e Bruçit. Rruga për tek shpellat natyrisht që duhet bërë në këmbë e në një terren jo të lehtë, por dëshira për të njohur nga afër me këto shpella i bëri të rinë të shkonin deri aty me pasion. Natyrisht që ata kishin dëgjuar e lexuar për këto shpella, por të qenin fizikisht aty ishte ndjesi ndryshe për ta. Të rinë të cilët ishin bashkuar kampit veror u shprehen se do t'ju sugjerojnë edhe bashkëmoshatarëve të tjerë që t'i vizitojnë. Po, sot ishte herë e parë që vizituam Bruçin. Fillimisht shkuam në njësitë administrative Rukaj. Ishte një vend shumë i bukur, i mrekullueshëm. Më pas vizituam shkollën 26 Korriku këtu në Bruç, më pas erdhëm në dy shpellat e Blozit edhe në shpellën e Nezirit. Gjithashtu edhe këto ishin shumë të bukura, zbuluam në ato vende ku ne mendonim se do hynim, nuk rrezikuam për më tepër. Ndoshta për një grup më të madh ose për tjerë që duan që ta shikojnë si ne, pasi shpërndajmë eksperiencat e shokët dhe bashkëmoshatarët. Rruga ishte mjaft e vështirë, por edhe këtë bën të veçantë aventura që na prut tek shpellat dhe shpresojmë që të ketë sa më shumë tabela orientuese që dhe për turistët e tjerë që të shijojnë këto pamje që i shijojmë ne sot. Do t'ju sugjerojmë dhe nëpërmjet rrjeteve sociale dhe duke komunikuar dhe duke përgatitur prap grupe të rinj për të sjellë këtu. Ishte një eksperiencë super e bukur, ishte hera e parë që vija qoftë pjesa në fshat, qoftë te pjesa e shpellave, ishte eksperiencë vërtet shumë e bukur, pak e vështirë sepse nuk kemi mësuar që në terrenin kaq të vështirë, po ishte shumë e bukur dhe u them gjithëve që të vinë ta shohin sepse është një gjë që për mos u humbur dhe pse ne kërkojmë për t'u larguar për të parë vende tjera më të bukura. Qoftë jashtë Shqipërisë, po pse edhe mati ka shumë gjëra të bukura për t'u parë. Po edhe t'u themin që jo vetëm të vinë që të vizitojnë këto, po edhe të heqin atë mendjen se këto gjëra nuk i gjeni nëpër telefon, kompjuter, internet. S'ka gjë më të bukur se të bësh vizitë natyrë ose këto gjëra që ne mendojmë që janë vetëm jashtë dhe këto të ne nuk i gjejmë, por i gjejmë edhe mjaft të bukura, besoj se jashtë. Dëgjuar po nëpër shkolla ose nëpër libra që janë të pjesa e mendimit të natit, po. Por që për të parë ishte herë e parë, ishte shumë ide e bukur nga kampi që vendosi të mlidhte një grup të rinj për të kaluar dhe pjesën e monotonisë gjithmonë që i mësuar gjithmonë vetëm nëpër shtëpi, që organizoi ishte një gjë shumë e gjetur nga bashkia mat dhe për këtë i falenderojmë sepse na vëm pjesë se i mësuar gjithkohës thjesht në shtëpi, qoftë një xhiro ose kafe gjë, por ishte me vërtet diçka shumë e bukur. Ja vlen. Të rinjt e kampit veror u shoqëruan gjatë gjithë kohës nga administratori njësisë administrative Rukaj, Ervin Leshi, i cili i njohu ata edhe me shumë resurset e tjera që ka kjo zonë. Ndalesa e radhës e të rinjve të kampit veror do të jetë njësi administrative Ulës.